Ardit Gjebrea. Jo. Adi Krasta. Jo, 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 po pse? Po, s'mund më bëhet ti Adi Krasta, o bo. Pse? Se ty nuk shtin drejtor në RTK. A, ma me ke kam, e kam, e kam problem, pse? Po ata e kanë hek Ilir Shaqirin se s'kanë mujt me shti me vjedh, vjedh, po s'po t'hekin ty, e, na e. Mirëmroma, jeni mirë, ku e keni Miriën? Në Amerikë, në Amerikë, e, po. Mos e met në Amerikë, non stop një me njerëzit menojnë mos i na shpërngul. Kush? Jo, po mos ki llogari sa atje kërkush nuk dje. E, dhe. Ai që zonë ti kur del aty më gjatë bën, "Hello, noj, më, noj." Dy veta po punon ai Garden Bau, naj sen. A, e çka po thu? O, lodhën ai. S'kam llogari atje. Jo, s'ki llogari ty, ty i vyn o bob 21-shit, 27 vjet. E, po, po, po. Na em. Të son shumë po ta gjej. A, va, va, Jam va. përgut. A, va, va, Jam va. përgut edhe- Qa po ngutesh kështu? A ki po që e ka nisë me qitë reklama na për televizor? A dhe? Që ato që e përmena ma herët? Ha? E kishin qitë një reklam komod, televizion, receiver, veç tepi nuk e kishin shtu. Po? 450 euro, kur gjë. Mirë shumë. E thira në telefon, thash mutra, vjen komod, ja, për me, vjen thash edhe televizori, receiveri. Jo, tha, a e ke pa tha aty mes komod dhe televizor, tha e kena shkru me të vogël për. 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 Komod. 450 euro, bo me ta rrasë, të dëti, një cupi veric, do leda për rreth. Gratë ju mbët mesme, Ha. s'pi dojnë ledat. Po? Se ledat pja qesin marimongat pa fshi. E, më dhe va, vinino, vinino, e, te vino, bo. Shim një ledat se po harxhojnë na 16% na ka rrazë rreja. E, dhe. Ja ka rrazë vetë, se na s'ja pagujna hiç. bo. Po dhe të po lodhja. Ato vino, A një veç ka thaj, 70% ka pak e vjedhin. Po dhe këta ka edhe këta janë të punu me humbje na A po, a? Ai ka hup, Lulzim Basha ka hup atje. Po ka. Hey, Qa me para mendoj, ai dhe ke mërzu Edi Ramën. E, Edi Rama ta ka djeg Sali Berishën. Se e s'pe djeg ato. E s'me djeg Lulin. Ani del ke bëj këtë video, o Rame, o Rame. Imagjinoj, ki shku me një katën në fushat, Lulzim Basha. Ha? Ju ka thonë, ju premtoj rrugë të mira. Po? Ju premtoj e, aeroporte sikur Edi Rama që ka bu në Vlorë. Ha. E tash, një plak i metë që më pi thot, po që duhet aeroporti? Ne nuk kemi rrugë, më. Rrugë nuk ka. Po. Edhe për këtë tha ka menduar. Edhe për rrugë. Po, do Sa ta aeroporti sjell pas e pa. avionin, avionin do ta sjell me helikopter, tha. Aha! He, bo, bo, bo. Na em, do të për në me, Allah sonte. ja ka nisë me orë turista në Prishtinë? Po, a? Po vin, jo këta tonë, shqiptarë që Jo, janë jo, jo, kërbet. turista turista, tuj. po vin kinez, po vin anglez, po vin gjermën. Po? Sot veç kur më kanë njëri aty te sheshi. Po? Excuse me, where is the museum of the uh, art modern, art moderne në farë muzeu? Ha! Veç që kum kthy ka bërllugën në shesh. Qëre kënene? This is instalacion spontan. 24 shkak do bërllugën e kisha aty. Edhe tash në zerën para ndërkombëtar, po do na instalacion që. Një instalacion. Edhe na po të kallzoj se e kum lon kum bu femën. Ah, ja, me duar E, trofi. faleminderit shumë. Seriozisht kum bu femën. Edhe ja kum qit kafën, si ka imra, na ja kum qit kafën, ujin ja qita, tha e llokumin, thash llokumin e ki përballë. Momentalisht, po s'ke të na i ma bo, si thash e kthejna, ç'ke bo? A jo! Ja pëlqej pak. po. thoje zemër, zemër Pa ty veten s'e njoh Jo, jo, nuk mundem ta fal Ti më mashtrove me miliona fjalë Më thoje që më do, që më do Më thoje zemër, zemër Pa ty veten s'e njoh Më thoje ti, zemër, zemër Më laje ti për një tjetër femër Më ke thënë shumë fjalë Krejt rrenë kanë dalë Më thoje ti zemër, zemër Më laje ti për një tjetër femër Më ke thënë shumë fjalë Krejt rrenë kanë dalë Jo, jo Jo, jo Jo, jo, nuk mundem ta fal Ti më mashtrove me miliona fjalë Më thoje që më do, që më do Më thoje zemër, zemër Pa ty veten s'e njoh Ne sot nuk e kemi, pastaj ndjenja se kemi akoma detin, thash jemi të imponuar në Greqin. Po. Masi s'po mujmë tona onë, bile një në onë. Të Kjo jemi ka të, rëndësi. jemi të e ndje nga mbrapa. Mirë, valla, unë se njeva te që thash. Ishte kjo e tëra. Lani mirë. E ndroni bukur. Përgjoni në paqe, natën. Natën e mirë, mirë pafshim javës tjetër.